Se shtecë të lumba shën këta tempo, lumba nga të të posës, je thetit gara, ah, toni mbaj për të rritë. Vetëm për, vetëm për të ngrohë vezë. Pa, vetëm për të ngrohë. Dhe ja, këtu është njëri nga zojt, për këto i rrisin, kjo është. Ma, sa i lezeq. Kjo është zog baliu, është një 5 ditë. Ua, sa i buër. Sa i veçan. Një ke i rrisin, një kam fut këtu, kërsi një. Zog baliu dhe erit. Po, erisin këta. Erit kjo i postës, sa? Këtë postës. Onda. I kam su këto me këtë punë. Po, nuk e njef. Dhe një është këtu. Nuk e njef këtë të vetë? Nuk e njef zogun e vetë? Ja, tjetë, që sa i bugën është këtë tjetë? Prit, prit. Që sa i bugën është këtë tjetë? Po, dalin lashtë. Kërë sa Per, tak, per, bimo. Ja. Ua, sa i vogël. Sa ditë që është aji? Ky është 4 ditë. S'ke frikë kur i breve shu? Ja, s'u në frikë si kam, apër kam gjithë problemin e kam kjo ke rritja me zi rritën. Ja, shumë delikat. Na dollën disa jashtë, bim? Ska një, s'u shpunës, ato e në të mësu. Pse bën shpinë e vogël për plumën? Po, kjo loj plumi nuk do në hapsirë të mole. Nuk do hapsirë? Ja. Do që ka fazin të këtë? Do këtë jeti mbledhë ka fazin, sepse këto kur kanë hapsirë të mollë, rinjoni atje, tjetëri atje. Kurse këtu janë detyru të rinë bashkë. Rinë të mbledhë bashkë. E këtë përse edhe është i detyru femrat shkelet, me fjalë me mashkullin, që të zej vezët. E kap do të t'i bimoj? Tjetër. Si silesh për ta kap, si silesh? Ja. A bimoj? Ja. Kjo është mashkull i ri fare. To kanë gjyrën e bukur, syt i kanë të bardha, do t'i kenë bardha fare syt i shef. Si kristal? Si kristal i shef. Ah, po. Si kanë syt bardha, po, po, fare po, po. Që syshka. Dë bardhë si me pak roz. Eh. Bardha fare, ka syt. Kjo është i ri, kjo i bojt dhe me i bardhë syri. Sa ka shpërthy. Mm-hmm. I bojt i bardhë fare, si ngjyra sa e të i bardhë fare. Plumi bali, e? Eh? Po, originalet. Si e dalon tjetër pra, synin e bardhë, qafën që thamë, ngjyra. Ngjyra, ngjyra këto që në kohën që qelin, mm-hmm. Me fjallë që shkull dalin që dalin... Që po shikonim në pak që... Jo, ato sa i s'ka, sa të filloj të mushet me pupla, po? Me fjallë që shkull balit original, që shkull zoj të vegjil, që janë vegjil, me fjallë që bojnë sa grushe, i del kjo ngjyrë. Qartë. Original si të mëlejt, por nuk i del me shkëllqim. Shkëllqimi vjen më mbrapa po kur ndrohet, nëse ne me shkëllqimin e bojnë original. Në fjalë, e di si e ka shkëlqyer. Nuk i ndryshon ngjyra. Si pupël palloj. Pa bravo, bravo. Bravo. Ta marrun ti? Patjetër, ta marrësh ti çik. Nuk pikën, ë? Le njeriu amanetet për plumin? Po amanetet patjetër. Patjetër. Patjetër, hajde këtu. Hajde këtu. Mos ik. Amanet dhe t'ja lej këtit. Aha. Ishala po vdicja, bam bam, që mund mos kem kohë për t'lon amanet. Po? E gjithë dhe pa ja lejt e shim televizion. Në televizion, po. Amanetin që kur dhe vdesi gjav gjibimi, kytë maj pulluma t'i trashigoj, sepse kjo është një pasuri, është diçka shumë e rallë, është diçka që nesër pas nesër, edhe Shqipëria si gjithë shtetet e tjera, që kontribuojnë dhe investojnë për gjërat e ralla, do të vijë dita që edhe Shqipëria të investojë për diçka të rrallë. Duhet ketë është një sport caktuar për këto, duhet ketë... Sport ka, sport ka, edhe por... Sport, po flasë ndoshta edhe të njihet, si me ndonë ti që duhet njihet nga shteti? Po, si do të njihet nga shteti? Duhet që është të kuar këpër për shumë? Po, pa tjetër, po duhet ketë institucion. Nuk ka institucion. Absolutisht. Pra sot që flasim institucioni i vetëm je ti. Unë, ja. Kur e shikon ti kur smuret një plumb? Po, fillon varet. Varet, fillon varet. Nuk ka më nuk, se mban më kokën lartë si nuk kë? Han, ja, nuk han, fillon vjell. Fillon vjell. Edhe vjell? Edhe vjell. Smunje këse ka smunje të ndryshme. Mm-hmm. Si si gjemoj i bardi, nga te roqin e ka rritë ky, si si gjemoj është baba vetë ky, ziu. E ka rritë ashtu si që më rritë edhe dytë vejtë, po? E shive kur shkojtu e ushqyëj. Aji e ka rritë atë. Aji i ziu e ka rritë atë në bardin bali. Po. A dhe prandaj e ndjek nga mbrapa. Po. Ate njeftë për babaj. Po në për evente familjare, si ja ke bo? Kur kanë qeni jashtë Tiranës? Jashtë Tiranës, po. Kam shku. S'ke shku, në si herë? As në Dasma, as në Vaki? Kur kanë qeni këshu, a afer po, kurse këshu dhe në larka dhe jo. Që të rritë, se në Dasën do të rrishë gjithë notën. Po, duhet të rrishë gjithë notën. Rrishë, të rrushin për lumat. Zbëhet fjallë? Mos, më dhe më. Mos,
O bim. Ti e pe derën, është e blindum ajo. A shef kafasin atje, qërë hekra shka, si hekra burgu. Sa ajo është e blindum? Blindum, e këm shifës e shef të dhe, dhe të ju kanë shpu brimin. Ka, është hekër, ka dy krahët, vetëm është me fiber, ja kanë fukë si bukuri. Do me thënë, s'ka burnone që ta... Po, ku hapet? Se shef sa fishej ka mrena. Wow. Po, shikojeni pak të. Edhe këtë derë se ke vendosë me plumë. Me identifikim. Pa, pa tjetë. Ta kam bëllë urat, apo e këtë jetëve? Ma ka bëllë urat, një shok kam tekin diri, shkriti, laj që më ka bëllë derë. Dhe t'i qëve infakt. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.